Në studio tani, një nga uh, veteranet e volejbolit uh, shqiptar, uh, mira potgoricën, mira përshëndetit dhe farimderit që jenë në misionin ura. Gjetam uh, uh, një mundësi me qënë se ishit pak ditë në, në Shqipëri, në Tiran dhe do desha që të ndanim disa, disa emotione uh, me bashka dëtarët se pak ditë më parë të pashë në një lidhje ose në një ndeshje të një shqiptare tjetër të sukseshme, Elbri El Arbicin. Uh, më bëri për thash, këto emocione që i ka mira, a mund të dajme bashkët dhe ta? Pa, pa diskutim, mund të flasim shumë për Elbiren që është krenaria e gjithë shqiptarve, është një figur që po në nderon me prestacionin e saj në qytetin e Romës, është një nga më të mirat e e skuadrës e Romës dhe që e qoj këtë skuadrë për mbas 28 vjetve në e, skuadrat e, ka të më të mirat e Italisë. Unë do gjarë regullisht, regullisht trendeshet e fundit saj mm -hmm. dhe të them të drejton mas shumë vitesh ndjeva djeva emocione emocione të vërteta të një ishlojtarje e në djeva jetën pjestare në atë fush dhe duke pasur një inisiativë të shfrenuar, u afrova të rejnerit saj, koçë <laughs> Kukarinit, dhe i thash, e, ju falenderoj për fitoren, por ta dini që gjysma është fitore shqiptare, gjysma juj. Pasi e era... Ti e pështë edhe një loj... Era ishte, ishte 50% e skuadrës edhe unë undjeva krenare në qikë për, për bashkë qytetarin, bashk <laughs> ose bashkë atletaren time. Një vajzë, një vajzë që e ka udhejgjur vullneti, e ka marrë talentin bashkë me edukatën dhe e ka këthyrë në kualitet. Besoj se kjo ishe mendimi dhe i grupit? O, ajo që më ka bërë përshtypje shumë, unë jam edhe profesoresa në një gjimnas, si shefe katedre, organizova një takim me veteranët e Romës, uhum. dhe shoqet e erës, gjën kresor që më thanë, më thanë jo vetëm është i lojtari straordinare, po është një vajzë jashtë zakonisht e thjeshtë. Dhe ajo ka kryuar një ka kryuar një, një unitet me skuadrën e Romës, si kur të se të kishtë prej shumë vitesh në atë skuadrë. Atë ditë ishin emocione shumë të forta, u futa në fushë arita të falenderoj edhe unë, <laughs> si <laughs> kur prezentoja Fak, vëndin timë, duke shë. Shë shumë ajo pjesa e, e e volebolit nga shkallët. Shihot një kosisht edhe ajo pjesa e, e tifuzdikut, po e një njeriu që e njëjtë mirë volebolit. Një specialiste si Erbria, besoj se e, të një jo vetëm emocionin, po të një gjaldi edhe një lojë një të loj, loj, dëshirë në tapet. Tjesh, Unë kisha quar edhe lojtarët e mi, kisha po? quar edhe lojtarët e mi edhe ishte e pabesushme që shifrin që kjo shqiptarja jonë që diti gjithë palatin e sportit. E që diti, ishte një nga lojtarit për tre javresht një nga lojtarit më të mirë të italisë. Se qdo javë del një lojtare e mirë e Italis. Pra, a Italia e bën, e bën këtë pjesë shumë të... Në, në, në të lojtarit, lojtarit më thënë, si këtë konkurencë të lojtarës? Lojtarëve, lojtarën më të mirë të javës e vlerëson, si lojtarja uh -huh. më e mire javës dhe i e për një premjë, ajo bëhet publikisht bëhet publikisht në falatin e sportit, kur është ndeshja suksesive. Unë isha aty prezent, e pash këtë dhe ondiva diva krenare dhe unë, thëmë vërtet. Normale. Êshtë mm -mm. shumë e rëndësishme. Uh... Unë këtë skuadrën e me shkujve që tani po e qoj në, në përmjet institutit ku punoj, ku mm -hmm. Po mësoj studentët, e, e kam dzirë në në kacën më të mirë të Romës, të teritorit Lacios, uh -huh. po e së këtë, këta të dhe vajzë e i mora i qova atje, edhe u knaqën një është sepse të këshë ndërgjuar nga unë, po pa kur e panë, u knaqën një është masë. Norm njash. Normal, ajo pjesa, pjesa e historisë i bën gjithmonë edhe të rinjët, të këthejnë kokën të shofin që ka pas talente, por Tani kanë mundësira më të më Ashtu, është e vërtet, edhe këta të rinë të janë gjithë dhe kohë e më shumë, po apasionohen mas lojës bukur të volibolit. Unë them këto që era shumë e re, është gjysma ime, ndoshtë më pak se gjysma, më pak se gjysma, por një vajzë talentuar, një vajzë thjesht, një vajzë që po trasmeton kolektivitetin edhe ati ku shkoj në Roma, ajo është e huaj, tjera të janë romane, ajo është boshti se unë e pash edhe në intervistat që i bëra në institutin tim ku i ftova. është ndaj saj. A është përqendrimi është ndaj saj dhe Wow. Është e krenari për neve shqiptarë dhe për sportin shqiptar në përgjithësi. Mm -hmm. Që tregon edhe një herë dhe më shumë sa shumë duhet punohet me Rinin dhe sa shumë po investohet në këto kohë të fundit për Rinin për sportin, sepse është një shkollë dhe një edukat e veçantë për rritjen e brezit. Shumë e bukur është kjo inisiativë që janë duke zhvilluar këto kote e fundit të shteti shqiptar, entet e përkatse. Shofë studentët të tuaj mm -hmm. që marin edhe me kanotaj, marin... do më kanë zhvillime sportive në të gjitha drejtimet. Tani sa bombarova para, para 10 dit, bombarova ato kursin me kanotaj, me studentët, një eksperiencë se jash zakonsh me shumë e bukur, se edhe për mu të gjëra janë të reja. <laughs> me, gjitha të, me gjitha të, ato vlerësojnë ke unë atë që edhe pse moshë është kom për pare dhe unë kam një diferencë moshe me studentët, pasioni është njësoj. Kjo kanë gjenë nga sporti, këtë mund nga sporti, sporti të le shumë gjëra. Qëtë të e... më interesantë shëj. E, e këshu që edhe para një ave që e mbaruam këtë, këtë misionin, si më temë me klasat sportive të e, liceut ku, sportiv ku unë punoj, e, ishte një eksperiencë si dhe ku njështë e bukur edhe studentët kërkonin që ti premtoja që do t'i qoja koma, po këto janë programe drejtorisë, këshu që unë do të ndjek ato programe, por e, la emocione të veçanta të këtë studentët. Pashma, mm -hmm kohët Lëvizin dhe historie ka cilë vazhdimisht ekipin tuaj të Dinamos me, për kualitetin që kishte frymën njëkosisht edhe stërvitjen. Në stërvitjet moderne që keni bërë tani dhe stërvitjet që ju keni bërë atëhere, besoj se profesor Kreshniku ka qenë nga më të ledzuarit, mm. më të abdejtuarit, keni, keni pasur, keni diferenca në... në në kohë, sepse sasje e kohës që ju e një stërbitur ka qenë shumë erë me madhe. Shumë e vërtet, se ne ishim profesioniste me 5-6 orë në ditë së të vitje, ishim profesioniste, nuk ishim teknologjin e soqme, teknologjin e soqme shumë avancume. Këto vajzat e soqme së të me kriteret të tjera, neve ishim bio, si thonë, ishim bio, ne nuk ishim shumë saltanete që sot egzistojnë. Por, me gjitha të, uh, unë shikoj uh, sot patafatin fatin që uftova nga treneri ekipi Dinamos që nesë është palet kampion. Po. Uh, për herë të parë, mas uh, 35 vjetë dhe gjojmë një Dinamo kampion, edhe është një emocion i veçanë. Uh, sot patafatin fatin që uftova nga këtë trener për të stërvitur këtë ekip vajta i stërvita, dhe pash që këto vajzat janë të mrekullushme, kanë etje për, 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 kualitet. Kualitet, për kualitet, dhe kanë në bajtur mbisu për pe një peshë shumë të rëndë, Dinamo legendë një... Sigurisht. Këshu që kjo nuk është as pak e letë për to, por sot unë ka to në syta atyre lezova një shpres për të hyrë në kategorinë e parë, mm -hmm. se tani janë ke, ke kateria superiore, për po. të hyrë në kategorinë superiore. Edhe mbeta shumë e knaqër, dola shumë entuziasmuar. Dhe gjova një dinamo që nesër, faktikisht, me mjeshtrin mërtiri, trajnerin, që i ka drejtuar dhe ka besuar këto prej këtë vitesh, nesër merë një kupë si kampione dhe kjo është një event. Koha ikën dhe një, i këthejmi gjithmonë fotove, i këthejmi kujtimeve, i këthejmi miqësive, shoqerive, që nëmbeten në distancët të, të ndryshme ju sërrishti e ekip. ekipë. Ashtu është. Komunikoni mire të tjetërën. Atër e sporti, së mos volleyballi, po të gjitha sportit, gjënë më të bukur që kanë që ruajnë grupin, kolektivin, edhe ruajnë miqësin distanca është 35-20 vjetë. Dhe ne jemi akoma shumë të lidra me njëra tjetën dhe në analizohet busqesh janë fëtyrë ku shonë njëra tjetën. Mm -hmm. Kjo është gjë, gjë shumë pozitive dhe gjë që të rëgjën dhe njëherë që sporti përveç edukimit sportiv, teknik, taktik, ka këtë mbi të gjitha, ka e, kolektivin dhe grupin që e, nuk shuhet asë njerë kjo misi kjo mirësi është te për te për i ka rënë te për tema. Ka bërë përshtypje për sepse me çdo që i komunikoj nga ju, më thotë po janë të të komunikoj me me filanin filanë dhe bën bën grupin online për të për të marrë një vendim, për të ardhur në studio ose për të bërë për të Ma edhe për të mbledhur, për të mbledhur për, të mbledhur për një event, për një gjë diçka, edhe kjo është e vërtetë. Vajzat janë rritur, natyrisht janë vajza mbi 60 vjeç. Tani flasim e treguam. Vajza gjithmonë vajzat e dinamike. Vajzat, vajzuke i themon tani vëshaka me to. Pero Por, janë vajza shumë aktive, vajza që sporti i ka, i ka lëna koma të reja në shpirt, kjo është. Jeta në i kënë jetën djemë të rriten, të zëvëndsojnë, bëjnë pjesë të ndryshme. Mirë, i e penduar në njerë, ose për qëfar i e penduar? Këtë vitë, kolegët e mi, me në kryo djalin tim, më thanë që duhet të rriqesh pakë, të rriqesh pak Nga sporti. të të rriqesh pak. I do gjova njëherë këshu me vrejtje, por më futën të mendime që më dënuan, më dënuan, sepse kjo do të miki natyrshëm. Unë nuk kam akoma të ndjenjen që duhet largohem nga fushë e sportit. Nuk e kam akoma, përmërësisht nga... Ajo, kurse djenë bërë një logari vite, e shtonë, largohë pak, u sforcohë më shumë, kurse unë se ndjejë këtë për shumë. E kam akoma atë dëshiren për të kontribuar, për të transmituar, për të dhënë si ke studentët, ashtu dhe ke lojtarët, e kam akoma. Do vi një moment, do shta natyrshëm, do vi një moment. I kërnë, i moment, po që të pendojsh për një nga këto gjërat që ke bërë sportin intensiv, jo, sakrificat jo, që ke bërë... Jo. Uh... Sakrificat janë shumë, të shumë të ato që kam bërë, por uh, mund të them që sporti ka qenë busu ime që më ka, ka orientuar gjithë rrugën e jetës time. Mm -hmm. Edhe për asë moment nuk mund të them që jam bërë pishman, lodhje ka, gjithë të është rëtulluar e këti sporti, po sporti ka gjërat bukra, të drejton gjërat bukra. Mm -hmm. Nuk dori do meresh me gjëra të dorës dytë, po do të meresh me, gjë, me gjëra aktivja, këtë që thasht tani para 10 ditë është isha me me kanoa, me këto, si dhe me këto barka dhe vela, kaluam 4 ditë me ato studentët. Kjo është një... Eveniment që ti nuk e merë në jetën e përdishme në familje, e merë vetëm mm -hmm. kur je angazhuar në botën e sportit. Mm -hmm. që unë, uh, gazetat kanë shkruar, emisione janë bërë, uh, ke qenë pjesë uh, edhe në media, uh, nuk do të shkëputesh? Ja. Nuk do. Ja. <laughs> <laughs> Me gjitha të uh, gëzonë? Gëzonë. Gëzonë. Unë sako që kam emocion nga kjo fush, mm -hmm. unë nuk duat të shkëputem, por erë pasere më vjen nga një sinjal që duhet shkëputesh edhe duhet bësh presidente, e duhet bësh drejtor, duhet bësh tjapësh për shmën... Pesh në administrativin të cilin nuk e do. Që nuk e duhet administrativin, unë duha terenin. Me gjitha të do vinë atyrë, shumë gjë nuk... Zdo gjë është me ko, i vjen koa vetë vetë ju. Koa vjen, por ne nuk dumë ose të qofi mirën largë. Në qofë se do të deshet bëhet diqka tani. Tja e ta shoshe eksperiencës, tja e ta shoshe moshës, do të drejtojë në mënyrë menta mentare një grupë ose me eksperiencen, apo prapë zbritin tapetë? Nuk okay, e pa mundur të bëhem unë në basë krivanisë, në basë kompjuterit, është e pa mundur. Unë, unë i bëj ato punë, po organizacionet, e dja tani kam një manifestacion me 200 200.000 sa për të arri në Romë, kam 200 që fmi që i organizoj a për Koloseut, i bëj një manifestacion interesant, dhe këto më ndi e një qdo muj, një mujë, dy mujë, po i bëj me një entuziasm të papar. Edhe kjo, edhe njerë du t'ju japit kuptoj që sporti është brënda në DNA, si i thonë, është në lëllë. Edhe sporti është uh, uh, kura më e mirë për uh, që të shoqeron në rritje në breza, Por hmm. u shikoj që shteti shqiptar endet për katë janë duke organizuar këto manifestacione madhështore me shkollat, me sportet në gjithë Shqiprinë në vejon ju, unë jam entuziasmoa shumë, sepse kjo është pjesë edukatës uh, thelbësore të kësa pjesë të rinisë, që e largon nga nga këto gjërat e kohës, nga socialet e, e të... ligat e kohës. E kohës, okej. Okay? Edhe e dashuron me sportin dhe në të një, një kohë dalin talentet që dalim pa diskutim, sepse masiviteti s'jell edhe këta. Edhe kualitetin. Edhe kualitetin, uh, që që mirë është. Në që ofse do të uroje, me që nëse jemi në fundet e minutajit bashkë, në që ofse do uroje brezin e ri, do jemi në që gëzemë rë të mere me sport? Unë në distancë, në social, jam shumë aktive, unë përpikëm gjithmonë të transmitoj këtë entuziasmin tim, që kur të shikojnë se sa vje që jam unë, dhe kam këtë entuziasm, duhet të entuziasmojnë, kuptimin që sportit tje betëm... Tje shë modeli. E tje, okej. Okay. Edhe duhet të gjithmonë punoj, si me studentët në Romë, që punoj shumë dhe i kam vajzat dhe djemë që më djekin me jashtë zakonisht të dashamirësi, po edhe këtu e, përpichem që ti këshilloj me këtë frymë, që mos të ndajnë sportit. Qëfar dollë i sporti? Nuk është atë në volibolli, qëfar dollë i sporti? Për merën direkt me sport, sepse është, jo vetëm shëndet, po është mbi gjitha um, formim. Formimi nuk mbaron me shkollën. Që bëshkojnë ja. në shkollë, bëjnë universitetin, bëjnë të të Mbaron edhe me këtë formimin sportiv nga gjitha anët. Kështë që këtë këshilë do të jepi atë gjithve me sportin të kënë si busull për të um, realizuar gjëlloj ëndre dhe në, në fushat e tjera jetës. Me të, gjithë të... se fmituaj kam profesionet ndryshme, ti ke afruar me sportin. Nuk, nuk i ndanë do të jo. sport. Unë kam djalin, është doktor ingjenier informatik, dhe kërkojmë që të largojmë se profesionin e ka jashtë zakonisht të kërkuar e kështu, a ka një pasion të shfrenuar. Dhe tani e kemi lënë të, të bëti bëjt të dyja, të bëjtë njërën dhe tjetërën, sepse tale, talenti, pasioni, lindë me njeri unë dhe do të largohet. A i tjetëri njësoj, të dy djemë janë njësoj që e kanë, kanë luajnë vetë, se luajnë dhe vetë, por drejtojnë edhe skuadrën naturishtë. Mm -hmm. Po, janë duke të është edhe me trashegimi, si vëthe. Gen, gen, Nuk lërgojë, do lërgojë, nuk lërgojë, nuk lërgojë, nuk lërgojë. Mira, po të falenderoj, uh, të falendore që ishen emision në Nura. Ja, unë ju falenderoj juve, që u vëral të rasmetu se ekstur që akoma ako volibol sporti në kalonë. Falendere. Uh, të falenderoj dhe tani do të